As në ëndrrën më të fshehtë të çdo nostalgjiku të para viteve 90, nuk do të mund të imagjinohej se më 5 maj të 2014-s do të mund të asistonim ndonjëherë në një pamje të tillë. Skandal, habi dhe konfuzion. Ishin ndjesitë e kundërta publike që prodhuan këto fotografi. Madje, debati për këtë temë pati edhe përjetime të tilla. Voti Paulo e lutem. Një mendësi që u çlirua gradualisht pas 23 qershorit të vitit të kaluar, e që u duk se kulmoi më 29 nëntor me këto foto. A ishin këto gjeste të nxitura nga artikulime të tilla? Emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim i propozoi kryeministrit të krijojë një komision të posaçëm shtetëror, gjithëpërfshirës, me qëllim që programimi i çdo detaj dhe festimi i 70 vjetorit të jetë i denjë për këtë ngjarje të madhe, por në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim, unë propozoj që një çështje e veçantë, e cila duhet të meritojë vëmendjen e qeverisë qendrore dhe të autoriteteve lokale, të komunave dhe të bashkive, duhet të jetë rikonstruktimi i varrezave të dëshmorëve në të gjitha rrethet e vendit dhe gjithashtu rikonstruktimi i monumenteve të luftës antifashiste nacional çlirimtare. A është abuzive të lidhësh vullnetin për nderimin e atyre që luftuan për çlirimin e vendit me nostalgjitë e fjetura për udhëheqësin e asaj lufte? Pyetja ngjan retorike, por indiferenca sjell si pasojë guximin publik për të bërë këtë lloj artikulimi. Edhe në veri do të jepet ajo që është për t'i dhënë për atë që ka bërë. Dhe do të kritikohet edhe do të dënohet për ato që ka bërë më vonë dhe që populli ja ka dhënë dënimin për ato që kanë ardhur më vonë. A janë dakord dy bashkëdrejtuesit e mazhorancës së sotme me alatin e tyre historianin Pascal Milo? Kundër apo pro, asnjëri nuk e tha kurrë publikisht këtë gjë. I vetmi që pati guximin të fliste hapur, edhe pse në shkeljet e etikës, ishte ish-deputeti i djathtë Mark Marku, sot gazetar. Është banditizëm që të... I bëj thirrje kolegut Marku që të ruaj gjaktotësinë. Jo, më në ruaj gjaktotësinë. Dhe të lutem. Po ti mos ki gjaktotësi për kriminalë kur shikon gjëra të tilla. Dhe të lutem. Po pra, se kjo është gjaktotësi kriminale, kjo që del na futi tash. Edukatën dhe etikën. Jo, kjo është gjaktotësi, unë gjaktotësinë për kriminalë që këti nuk e ka. Pra, mos i ka ruaj edukatën dhe etikën e komunitetit. Jo, kam emocione dhe kam ndjenjë në këtë pikë. Nuk jam kriminal si puna jote, që diskutoj kriminalje, absolutisht. Jo, mos e personalizoni, të lutem. Po se s'ka, po nuk ka, profesor. Nuk mund të ri me maskara e njën si ky. Po ti je maskara dhe kriminal. Nuk ka sens. Ndërsa kryeministri heshte, në përvjetorin e parë të aleancës me Partinë Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim forcoi zërin se nderimi i luftës nuk po merrej seriozisht. Kanë kaluar 2 muaj dhe ende asgjë, të paktën qoftë dhe formalisht ende asnjë reagim pozitiv nga ana e qeverisë, për të kuptuar të gjithë se çfarë do të bëjë Shqipëria në 70 vjetorin e çlirimit të atë dheut. A ishte heshtja një dakordsi për të testuar ndjeshmëritë publike? Duket se edhe vetë ishte përndjekurit, viktima të gjalla të regjimit komunist, të ngecur në luftën për mbijetesë, nuk e gjetën dot fuqinë për të reaguar. Me këtë indiferencë, 5 maj solli një tjetër realitet, që nuk mund të ishte më kaq i padukshëm. Përmeti dhe Tirana dhanë këto mesazhe. I vetmi që u shqetësua, por për të kundërtën, ishte ministri i fundit i regjimit komunist, Gramoz Ruçi. Sot kryetari i grupit parlamentar të deputetëve të pozitës, që u tërhoqi veshin deputetëve socialist për pasivitetin e tyre më 5 maj.
Në mbledhjen e grupit, Ruçi ka kritikuar ligjvënësit socialistë se nuk kanë qenë aktiv më 5 maj. Ai u ka thënë atyre se duhet të ishin në krah të familjeve të dëshmorëve dhe të asaj kategorie që i ka votuar vazhdimisht. Artadati tha Ruçit se ajo ka munguar sepse ishte në drekën e shtruar nga kryetari i kuvendit Ilir Meta për kreun e Senatit italian, por Ruçi u përgjigj se ai ka qenë edhe në omazhe edhe në këtë drek. Përplasjet nisën në rrjetet sociale, vazhduan në studio televizive e në faqe gazetash, si shenjë se kjo shoqëri, pavarësisht se nga kush qeveriset, arrin të reagojë, e të gjithë gazetarët dukeshin në një mendje se reminiscencat e diktaturës janë të papranueshme në Shqipërinë e vitit 2014. Dekomunistizimi dhe humanizimi i shoqërisë shqiptare nuk është bërë dhe katarësisi nuk është bërë sepse janë elitat caktuara që nuk mund t'i shkojnë deri në fund asaj të vërtetë dhe prandaj kur na çfaqet Enverizmi aty, na çfaqet jo rastësisht, por na çfaqet pikërisht sepse s'kemi bërë dekomunistizimin e shoqërisë shqiptare. Unë kështu e shikoj dhe humanizimin e saj dhe vazhdojmë me traditat e me ëndrat për t'u bërë si Enveri. Ka shumë që vazhdojnë të ndrojnë të bëhen si Enverit, se kjo tregon që ai nuk e ka interiorizuar të keqen e Enverit. Është ndaluar me ligj propaganda enveriste. Por justifikimet se ato janë bërë në kujtim të luftës nacionale shërimtare dhe të udhëheqësit të luftës, i cili ka qenë Enver Hoxha. Po pra edhe në 9 maj, ku mblidhen ata atje që kanë mundur nazizmin, mundohen të nxjerrin Stalinin, asnjë nuk e përfjell. Pra këtu ishte këtu historia e solli që pavarësisht që ky pretendon se ka drejtuar luftën nacionale shërimtare, ky s'ka drejtuar gjë, se ka qenë në një shtab që nuk kishte lidhje fare, se as radios kanë pas asgjë, le të zhgënjejnë. Ata, politikanët, bën të tyren. Kryeministrit nuk i kishte përfunduar akoma efekti i zbavitjes nga nderimi simbolik i deputetit Majko. Demokratët, me të drejtën atyre që iniciuan pluralizmin, reaguan fort. Ajo që kemi parë në varezat e Përmetit, me nxënësit, me grusht, me kokë, ajo që ne pam në Berat nga Ministri i Qeverisë Rama Meta, duke ndëru dhe duke u përullur për para diktatorit, kriminalit, Hitlerit shqiptar të pas luftës. Ajo që kemi parë 6 muaj më përpara në varresat e dëshmorëve, kur kryetari i Parlamentit, kryeministri i vendit, parakaloni me foton e Enver Hoxhës. Ajo që kemi dëgjuar që në ditët e para, pasi kjo qeveri erdhi në pushtet, me vëmendje të veçantë tek shtëpia e diktatorit, tek piramida e diktatorit, nuk janë një rasti. Enveri dhe para tij Ismiu ndruan jetën, por ata që kanë patrupsin të nderojnë dhe pastaj edhe të bëjnë humor me këtë, janë ende gjallë dhe besoj që ky është një problem i madh. Ndërgjegje për gjithë ata që kanë një diçka të tillë. Kryetari i LSI-s, partia e të cilit ka marrë përsipër festimet për 70 vjetorin e çlirimit, u zbavit si kryeministri, por me zë të lartë. Koha e Enverit ka kaluar, besoj. Po në një fjalë të mirë për shokun Ismi dhe mund ta themi. Pandeli Majko e pa të arsyeshme të justifikonte ata që ngritën grushtin. Në këtë kohë varfërie politike diskutohet deri pse në 5 maj në varreset e dëshmorëve të luftës u ngritën grushtet për të kujtuar simbolikisht shenjën e luftës për shqirim. Të majtët grushti i bën të ndihen të lidhur me regjimin komunist sa mund të jenë ata që ngren 2 grishtat pasardhës të Churchillit. Por kjo indiferencë e kontrolluar u thye nga shkundja që erdhi nga një diplomat i huaj. Kam dhe unë një mesazh mund ta lexoj nga një prej ambasadorëve më të rëndësishëm në Tiranë, kam autorizimin për ta lexuar, pa edhe në emrin e tij. Do e kam botuar dhe nesër në gazetën Panorama, kur bëhet fjalë jo për nderimet dhe jo për gjitha, po për simbolikën që lidhet me praninë qeveritare dhe mbase thotë qeveria juaj nuk po sheh mirë kohët e fundit, po bën mirë të shohë se kjo nuk është shenjë e mbar për të integruar në Europë. Reflektimi i shumicës erdhi menjëhershëm përmes kryetarit të Bashkisë së Përmetit, aty ku realizua fotoja.
Një zyrtar i Bashkisë së Përmetit është pushuar nga puna pas publikimit të fotos së fëmijëve që nderojnë me grusht në varrezat e dëshmorëve të këtij qyteti me rastin e 5 majit. Një ditë më parë, kryetari i Bashkisë, Gilberto Jaçe, tha se institucioni që ai drejton nuk kishte të bënte me aktivitetin e organizuar. Duket se për shkak të presionit që erdhi, kryebashkiaku u detyrua të marrë masa. Në njoftimin për shtyp thuhet se në inskenimin e fotos u përfshi një punonjës i Bashkisë. Vetë Jaçe ka shprehur keqardhje për fëmijët e përdorur si figurant në një inskenim qesharaku. Por java që nisi natyrshëm me dëshmorët, u duk se nuk mund të mbyllej pa ta. Edhe pse 9 maj, Dita e Europës, duhet ta lidhte Shqipërinë me të ardhmen më shumë se me të kaluarën. Kryeministri e nisi ditën me një pritje me veteran të luftës antifashiste nacional çrrimtare. Ai ishte kjo një ndjesë që i mohoi ata më 29 nëntor e i stopoi me Gardën e Republikës më 5 maj. Ai ishte një balancim politik me aleatin Ilir Meta, që po e mbledh fort pas vetes këtë shtresë të shoqërisë. Nderimi i luftës antifashiste nacional çrrimtare, nderimi i dëshmorëve dhe heronjve të lavdishëm të luftës antifashiste nacionale shqiptare. Nderimi i çdo faqe të kësaj lufte dhe i vetë datës së çlirimit të vendit tonë në 29 nëntor 1944 është nderi i çdo qeverie shqiptare. Me këtë terminologji të pazakontë për të, Edi Rama kryeministër gjeti kurajon të përballej me komplekset e të shkuarës. Për t'u ndjerë më i sigurt, u mbajt fort pas një fjalimi të shkruar, pa u shkëputur për asnjë moment prej letrës. Ja si e përshkruan Edi Rama kryeministër periudhën 45 vjeçare të regjimit Hoxha, të cilin nuk guxon ta quajë me emrin që ka pasur, diktatura komuniste. Gjatë dekadave që pasuan fundin e luftës, shumë gjëra ne e dim morën një drejtim tjetër nga ai që kishin ndjekur, ata që dhanë gjën më të shtrenjtë jetën e tyre gjatë luftës. Jo shumë nga pjesëmarrësit e luftës arritën t'i gëzohen fitores, pasi çmimi i saj ishte shumë i lartë. Një pjesë e paguan çmimin me jetën e tyre. Të mbijetuarit patën fate të ndryshme. Jo pak prej tyre u harruan. Të tjerë u burgosën, u internuan, u pushkatuan me apo pa gjyq. Disa të tjerë u ngjitën lartë në qeverisjen e vendit, ndanë mes tyre merita dhe përgjegjësi, por lanë pas edhe aktet pa shembullta mizorie mes veti. Janë shumë të njohura mendimet e ish pedagogut të arteve për regjimin e Hoxhës. Qëndrimet e tij kundër atij sistemi, bashkëpunëtorëve adhuruesve të tij të gjalla të vdekur, e kanë evidentuar si personazh të fortë publik Edi Ramën ndër vite. Duhet pranuar më në fund hapur se lufta kundër okupatorit degeneroi në një luftë të përgjakshme civile. Prandaj mos distancimi si kryeministër, veç se krijon imazhin e një personaliteti të dyfishtë të Edi Ramës. Denigrimi i papërgjegjshëm i luftës dhe përdhosja e gjithë atyre vlerave të larta që populli shqiptar i nxori pa pikërisht përmes asaj lufte që ka qenë dhe do të mbetet në jetë të jetëve një nga faqet më të shkëlqyera që ky popull ka shkruar, është vërtet një akt i ullët publik. Cilin duhet të besojmë? Ish pedagogun e arteve që shkroi librin e refleksione apo kryeministrin e sotëm?
Kjo është bërë çështje nga ata cilët nuk kanë shpëtuar nga enverizmi, nuk është bërë çështje nga ata cilët janë ndarë njëre mirë me Enver dhe me regjimin e Enver Hoxhës. Dhe ju dini shumë mirë që atë divorc unë e kam bërë i pari. Ne do t'i nderojmë gjithë eventet, por sigurisht me një frym të re, me një kulturë të re ku bustet, dhe aq më pak pastaj busti i Enver Hoxhës nuk kanë vend. I diktatorit. Mendoni që kam ndryshuar mendim? Po bëja një provë. E si kryeministër, as me fjalim të shkruar nuk arrin të gjej kurajon të përmend me emrin e sakt periudhën e pas luftës së lavdishme. 45 vite diktaturë u dukën të pamundur të artikuloheshin nga kryeministri as në ditën kur Shqipëria duhet të ndihej më pranë Europës. Në rastin më të keq, duhet gjenin kurajon të heshnin me nderim përpara kujtimit të çdo heroi dhe dëshmorit luftës dhe të përkuleshin me nderim përpara mesazhit të madh të luftës. Duke mos guxuar të ngatrojnë kurrë luftën si shprehje madhështore e një përpjekje për liri dhe dinjitet krah për krah. Dhe në anën e dur të historisë me gjithë fuqitë e mëdha të planetit, me atë pjesë pas luftës cilën të gjithë bashku e konsiderojmë një faqe kundërshtish të lashta për t'u lënë pas. Teksa Rama shfaqej si kurrë më parë i lidhur me të shkuarën, Alati i Bashkëqeverisë Ilir Meta, në të njëjtin orar, ishte mes të rinjve, më koherent me këtë datë dhe fliste për parime europiane të integrimit. Kam bindje të thellë se rinia është promotori kryesor i ndryshimit në këtë vend dhe kudo tjetër ku kërkohen ndryshime. Ndaj dhe jam shumë i kënaqur që sot jam këtu me deputeten më të re të Kuvendit të Shqipërisë, zonjushën Kedi Mehmetaj, studente si shumë prej jush. Për një arsye të rëndësishme, sepse ajo është deputetja e parë në Kuvendin e Shqipërisë që ka lindur pas vitit 1990. Në aktivitetin pasardhës të 9 majit, kryeministri vlerësoi Europën me një fjalim të tërë, por nuk gjeti sërish kurajon të përmendte ata që e përmbysën regjimin e pas luftës antifashiste nacional çlirimtare. Për Europën që u bë shtysa që të kapërcehen lumenjtë e gjakut në Ballkan dhe të vendoset paqja që e bëri 2014 vitin e parë në historinë e Ballkanit pas një konflikt. Përse vallë kryeministri i një vendi që pret statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian nuk arrin të artikulojë se sakrifica e të rënëve të luftës u shpërblye me diktaturën komuniste për 45 vjet, ku vetë themeluesit e partisë që udhëhoqi atë luftë të lavdishme u eliminuan një nga një? Ku ka përfunduar valli Edi Rama i mes viteve 90, kur kërkonte heqjen e pensioneve të luftës për veteranët si një ngarkesë pa nevojshme në buxhetin e shtetit? Gara patetike me Ilir Metën për të qenë pranë veteranëve të luftës nuk duket se lidhet aq me numrin e votave që ata sjellin, por me një përllogaritje makiavelike për të rikthyer kur t'i duhet për çarjen e shoqërisë, duke u vënë në mes gjakun e të rënëve për çlirimin e vendit. Enverizmi nuk është Enver Hoxha, Enver Hoxha iku. Enverizmi është mesnesh. Jo. Edhe është mesnesh, po është në anën andej, nuk është në anën këtej. Po e shoh në sy zot Enverizmi. Dhe merrni me Enverin e gjallë, lëreni Enverin e vdekur, ai ka ikur dhe nuk gjallet më. Java që lan pas, dëshmoi se e kaluara na ndan si shoqëri, e ushqyer me kujdes nga politika, edhe në mënyrën e pjesshme se si ne e lexojmë këtë të kaluar. Rama e mbaj mend, ato fillime është shfaqur si një anti-Enver, anti-Enverist, më thënë pothuajse radikal, vitet 91-92. Por praktikisht ka qenë, tani është i vërtet, jo atëherë, sepse
atëherë e kanë pas si pjesë të lojës tyre për të katapultuar në politikë. Gjithë rebelimi i Ramës dhe cave si Rama nuk e ka kaluar në cakun e një antikonformizmi brenda lojët. Nuk kanë arritur të përballen seriozisht dhe politikisht me trashëgiminë enveriste, e majta shqiptare, Partia Socialiste, LSI, partit tjera, nuk kanë prodhuar dot akoma një Hrushov. Hrushov, nuk po them më shumë, brenda tyre, që të mund të ketë kurajon distancohet nga krimit e Enverit dhe të pranohet nga partia. Të ketë kurajon që të bëjë rehabilitimin e viktimave, rehabilitimin e gjithë figurave të smajtës historike shqiptare, edhe të smajtës balliste, apo të smajtës komuniste, që ka qenë socialdemokrate, që se fulla malëshohë me shohë, pra një rehabilitim solem, jo një për të kalu radhën. As në këtë nivel të hrushovianizmit nuk ka arritur e majta shqiptare, dhe as Rama. Nderimi për të rënët e luftës dhe mosharresa e përsekutimit të diktaturës hoxhiste duken koncepte që ende nuk shkojnë bashkë në Shqipëri. E kjo, edhe pse përveç dëshmive të gjalla, kemi dhe testamente ku e shkruara është eskalitur e zezë mbi të bardhë, si dëshmi e terrorit të 45 viteve të pas luftës nacional qërimtare, nga një njeri i Zotit, si Adzef Plumi, që mbijetoi me misionin që asgjë të mos harrohet. Rno për me kallëzue, që kur ja keni vënë vetes këtë mision? Ma vuni superiori i jem, atë Marin Sirdani, a ishte historian. Po, figurë e njohur e shkëlqyshme. E shkëlqyshme. Edhe, kur erdha unë këtu në Kuben, a ishte superior. Ata ishin vetëm 3 fretën, 4 fretën ishin, s'kishin as buk me hangër. As buk me hangër nuk kishin. E më thotë më, Frazdef, shko në shtëpi tane. Shtëpia jeme, ka në shtëpi katonarësh, malëcorësh, blektorësh, po me hangër kishin. Edhe më thamë, ikë rënatha, ikë shko, edhe rëno vetëm për me të regu. Për në që i thërë në marojmë, në shkojmë, pa gja, se s'ka me ditë kërkush, se qanë kënë këto, e qanë ba këto. Unë më bora së të detyrim këtë. Edhe ja keni mbritur? Nuk e dija ja kam mbrit. Sigurisht që po. Dëshmit tuaja janë dëshmit të rënditse. Nuk e dija ja kam mbrit. Se unë kam blonë shumë sene pa thonë. Të cilat për të shkrushëm nuk mi beson kush. Mua pa më kujtojt. Si kur të shkrushëm. Edhe nuk doshëm me ban librin të pa bethushëm. E për nej, më dashtë me i sakrifiku edhe me lanë shumë marina cilat i ka ban atë kohë shteti shqiptar, se gjithë bashin me urdhën e shtetënore. Nuk ishte punë që bashin prej njerëzve, prej njënit e prej tjetrit. Vishin urdhët prej nëllë. Ndryshimi midis protokollit dhe terroristëve është që me protokollin nuk negociohet kurrë. Kështu që edhe për shkak të takimit që do të kemë pas panajirit, pas pranisë time në orën 11:45 me kryetarin e Senatit, jam i detyruar të kërkoj ndjesë për të ndërprerje fjalës zotërisë Paraardhës. Kur del me këtë iPadin si argument,
Më kujton gjithmonë avokat Ngjelen, që thoshte Saliu ka problem të madh me tastierën e telefonit, edhe adresat jam mban Fariu në një blok, se Saliu di vetëm type, send edhe delete. Ishte shumë e shkurtër për... Po, dakord. Po, dakord. Dakord. Jo, për Fariun më takon mua të bëj replik, po s'ka problem, po ja lë doktorit. Në politikën shqiptare që ka pasion të çmendur për të gënjur veten. Koha e Enverit ka kaluar, besoj. Po në një fjalë të mirë për shokun Hysni dhe mund ta themi. Prisni hetimet e prokurorisë përgjithshme lidhur me keqpërdorimin që i keni bërë shërbimit informativ të ushtrisë në gjithë këto vite. Josefina, për ty sot nuk kam asnjë përgjigje. S'kam. Faleminderit, zonja ministre. Një pronari që, dhe kjo është histori reale, nuk është Barcalet, që kërkoi pronën në gjyq, gjykata tha nuk e identifikojmë dot se prona ka rënë në vrim. Në vrimat e krijuara nga ato palosjet deri palosjet e hartës. Dhe pronari në vrimën e hartës që lat ju, që sot dilni këtu dhe flisni për pronarë dhe kërkoni llogari nga ne, çfarë do bëjmë ne për pronarë, ndërkohë që ju 20 vjet i mbytët dhe për vrimat e hartave tuaja, ka shumë. For all the countries to be united in Europe and for all the generations to be in support of this idea. Anyway, dhe sot unë kam shumë kënaqësi që të kem privilegjin që pak minuta më pas të flas për Europën, jo me veteranët e luftës, po me gjeneratën tjetër. And I have the pleasure today that some minutes after the meeting I quoted at the beginning of my speech, that I have the pleasure and privilege not to talk with veterans of the war, but to talk with the participants of the generation of the future. I'm very discouraged by the translation, but sorry, I can't hide it. Ne jemi shumë të vendosur që ta çojmë përpara projektin Europian të Shqipërisë. Më përmalloj kur tha se nëna ime tha, kur të shet ty televizor, tremet këto e këto. Pavarësisht nga këto kam shumë respekt për çdo nënë, jam absolut. Po një gjë të them, që të mos e mërzisësh nënën mos vill. Po sigurisht, se s'ka nënë që i thot djalit vill. Se sjelljet dhe mashtrimet e shpifjet tuaja janë aq të egzageruara, e të paskrupullta, sa që ju bën juve të jeni shumë argëtues për qindra mijë të papun kronik të këtij vendi që prodhove ti në këto 25 vite që drejtove Shqipërinë, së bashku me shokun Fatos. Edhe njëherë kthehemi tek fjala e parë. Më mirë ndigjo këshillën. Koço mos vill. Këshillën e përditshme.